Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Largoni dhimbjen në gjunjë dhe përmirësoni artritin vetëm me këto kura natyrale. Artriti është një sëmundje që prek kyçet dhe që ka prekur 1% të popullsisë në botë. Mëse shpeshti nga artriti vuaj në femrat e moshave nga 25 deri në 50 vjeçare. Në gjithë botën, përveç medikamenteve, do t'ju sillim në këtë video disa metoda dhe kushte të shtëpisë për të lehtësuar këto simptoma. Prandaj ju ftojmë ta dëgjoni atë me vëmendje deri në fund, në mënyrë që të kuptoni recetat ideale dhe ushqimet që do të përmirësojnë gjendjen tuaj dhe do të lehtësojnë simptomat e artritit. Grupi shkaqeve që shkaktojnë inflamacion, ejntje dhe dhimbje të nyjeve quhet artrit. Ekzistojnë në diku te 200 lloje të ndryshme, por më të zakonshme janë osteoartriti. Në këtë rast, shtresat e kërcit që drejtojnë në kockat degenerohen, duke shkaktuar ndjenjë ngurtësim dhe dhimbje. Pra, pa përjashtuar trajtimin mjekësore, ilaçe shtëpiake shoqërohen me ndryshime të mënyrës së jetesës që mund të ndihmojnë në uljen e simptomave dhe përmirësimin e gjendjes suaj shëndetësore, duke lehtësuar kështu edhe dhimbjet e forta që mund të shkaktoj artriti. Në këtë mënyrë filloni duke ndryshuar dietën tuaj ushqimore, pasi ushqimet që konsumoni luajnë një rol të rëndësishëm në përmirësimin e gjendjes tuaj imunitare dhe në lehtësimin e këtij problemi i cili mund të degradojë me kalimin e kohës. Dietat perëndimore që janë të pasur me yndyrna, sheqerna dhe mjet të rafinuar gjithashtu shkaktojnë përshkrueshmëri të zorve. Kjo do të thotë se mukoza e zorve lejon që bakterjet e dëmshme të kalojnë me lehtësim më të madhe në gjak. Trupi gjeneron një përgjigje imune për të mbrojtur, duke sulmuar padashje indet e veta, të cilat mund të shkaktojnë edhe fillimin e pasojave të rënda të artritit, i cili mund të kthehe në një fenomen mjaft të madh. Për të lehtësuar dhimbjet e nyjeve, këshilloj që të ndryshoni menun tuaj dhe natyrshëm të konsumoni ushqime me gluten. Një dietë e shëndetshme me natyrë më të mirë të pasur me përbërës natyral sigurohen enzimat që veprojnë kundër inflamacioneve dhe zvogëlojnë dhimbjet e nyjeve tuaja. Mos harroni se edhe mbajtja një peshe të përshtatshme lehtëson presionin në nyje, ngurtësimin dhe dhimbjet nga artriti. Gjithashtu në ndihmë në këto raste mund t'ju vijë edhe selinoja. Selinoja përmban një mineral shumë të rëndësishëm të tilla si kaliumi, zinku, kalciumi, ekuri, fosfori, magnezi, vitamina C, vitamina B e të tjera. Në mjekësinë kineze, selinoja është përdorur si një ilaç për tensionin e lartë të gjakut edhe për artritin, gjithashtu edhe probleme me reumatizmin. Substancat e selinoja me emër të ndryshëm shëndetësor janë të mira në lehtësimin e inflamacioneve dhe në rastin e artritit reumatoid dhe osteoartritit. Gjithashtu në ndihmë në këto raste mund t'ju vijë edhe përdorimi i xhenxhefilit. Bima është e përdorur për mijëra vitesh në Azi kundër dhimbjeve dhe problemeve me ftohjen. Sot xhinxheri mbetet melmesa më e përhapur në botë për shkak se lufton edhe dhimbjet e forta, gjë që mbështetet nga studime të ndryshme për shkak të benefiteve që përmban ai. Në një studim në mjekësinë amerikane i kryesuar së fundmi, zbuloi se xhinxhefili në të vërtetë arrin të lehtësojë dhimbjet e artritit dhe të qetësojë gjendjen tuaj inflamatore. Bëjeni zakon pijen e një gote ose dy gota çaj me këtë përbërje, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj. Edhe kompresat me ujë të ngrohtë ose dushi mund të lehtësojnë këtë problem. Kompresat me ujë të ngrohtë ose dushi duket se lehtësojnë dhimbjet e kockave dhe të muskujve. Nëse keni dhimbje të kyçeve, aplikoni kompresat të ngrohta. Gjithashtu mund të përdorni edhe në energjikun. Ndoshta nuk e dinit, por xhenxhefili përmban substanca të shumta antiinflamatore dhe është një bimë që është përdorur gjerësisht në mjekësinë alternative për dhimbjet e kokës, gjithashtu edhe për dhimbjet e dhëmbëve. Për të përfituar sa më shumë nga kjo bimë, sidomos për dhimbjet nga artriti, përdorni atë në lëngje ose në ujë. Mund të bëni një pije me energjik dhe të merrni të gjitha vlerat e saj. Në dy gota ujë zjeni gjatë gjithë të thatën energjiku për të paktën 15 minuta. Pini një gotë për çdo 4 orë. Kripa e spom është një tjetër përbërës ideal që do të lehtësojë problemin tuaj. Sipas Akademisë Kombëtare të Shkencave në SBA,
Mangësitë e magnezit çojnë në sulme në tru, osteoporoz, sëmundje të zemrës, artrit e të tjera. Për këtë, pak ndihmë nga kripa Espo mund tjetë një zgjidhje e mirë. Nëse keni dhimbje të kyçeve, hidhni në vask me ujë të ngrohtë të një gotë kripë Espo, në mënyrë që të lehtësoni problemin e tyre. Vaji i peshkut është një tjetër përbërës që do ju vijë fare lehtë në ndihmë për të përmirësuar imunitetin. Acidet yndyrore omega 3 janë në gjendje të lehtësojnë dhimbjet e artritit për shkak se reduktojnë inflamacionin. Mjekët sugjerojnë se duhet të konsumoni peshk që ka përmbajtje të lartë omega 3 dhe njëkohësisht mbajtje të ulët të mërkurit si salmoni, toni e të tjera. Mjalti me kanell. Kombinimi mjaltin me kanell konsiderohet si eliksiri i shëndetit. Një studim nga Universiteti Kopenhagenit tregojnë se një lug mjalt me kanell përpara mëngjesit është shumë efikas për të lehtësuar simptomat tuaja të artritit. Në një gotë me ujë të ngrohtë përzieni një lugë mjalt edhe gjysmë lugë kanell. Gjithashtu mund të përdorni edhe qershit. Ky frut i kuq është zbuluar se redukton dhimbjet të artritit, bëhet i ditur në një studim të kryer në Boston. Nëse vuani nga artriti, konsumoni disa qershi të freskëta. Brokoli. Një përbërës i zbuluar të brokoli mund të jetë çelës në parandalimin e ngadalësimit dhe zhvillimin e artritit sipas një studimi të fundit të publikuar në revistat shkencore. Sipas studimit, rezultatet nga eksperimentet laboratorike tregojnë se antioksidanti i fuqishëm të brokolit mund të ndalojë edhe prishjen e kockave si dhe të reduktojë edhe dhimbjet. Sipas studimeve, ky përbërës çlirohet pas ngrënjes së perimeve që bëjnë pjesë në familjen e lakrës, po në veçantë uvure tek brokoli. Është e rëndësishme që gjithmonë të keni një jetë sa më të shëndetshme dhe gjithashtu në regjimin tuaj ushqimor të përfshini edhe shafranin e indis. Shafrani është një erëz e zakonshme në kuzhinën indiane, po ashtu përdoret edhe në disa zona të tjera të Azisë. Shumë studime janë bërë për këtë, të cilat kanë treguar se vetitë e kurkumës dhe shafranit lehtësojnë simptomat e artritit pasi kanë veti antiinflamatore dhe antioksiduese. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Artriti reumatoid është një lloj artritit inflamator. Sëmundja artritit reumatoid karakterizohet me inflamacione kronike të nyjeve, si për shembull në gishta, në duar, në gjunjë dhe në këmbë. ARE-ja shkurt, artriti reumatoid, gjithashtu mund të quhet sëmundje reumatoide, sepse ndonjëherë artriti shkakton sëmundje sistematike që ndikojnë në shumë organe të trupit. Artriti reumatoid ose ARE është një sëmundje kronike autoimune që shkakton dhimbje, entje, ngurtësim dhe humbje të funksioneve në nyje. Një sistem imunitar i shëndetshëm e mbron trupin duke sulmuar bakteret dhe viruset e huaja. Por një sëmundje autoimunitare shkakton që trupi të gaboj dhe të sulmoj indet e shëndetshme. Artritin reumatoid ndodhet sikur edhe sistemi imunitar sulmon dhe gjithashtu mund të shkaktoj probleme në nyje tuaja. Inflamacioni që rezulton ngjitet si sinovium i cili mund të shkaktoj edhe kocka dhe kërce më të dobta. Deformimi në artritin reumatoid ndodh sepse inflamacioni pa kontrolluar çon në erozione dhe kërce të kockave, si dhe lirimin e ligamenteve. Tendina dhe ligamentet që mbajnë në nyjet së bashku dobësohen dhe shtrihen. Gradualisht kockat humbasin formën dhe shtrirjen e tyre. Mjekët nuk e dinë se çfarë fillon këtë proces, por pas një komponenti gjenetik duket më i mundshëm. Ndërsa gjenet tuaja në fakt mund të shkaktojnë edhe artritin reumatoid, ato mund ta bëjnë më të ndjeshëm ndaj faktorëve të mjedisit, si infeksionet dhe disa viruse dhe bakterie, që mund të shkaktojnë sëmundje të ndryshme. Artriti reumatoid prek nyje më të rëndësishme në trup, duke përfshirë nyjet në duar, në këmbë, në kyçet të duarve, në brylla dhe në gjunjë. Artriti reumatoid është një çrregullim autoimun, që do të thotë se është shkaktuar nga një anomali e sistemit imunitar. Mjekët nuk janë të sigurt se çfarë bën që sistemi imunitar të sulmojë veten e vet. Por ata kanë identifikuar se çfarë faktorësh mund të kontribuojnë. Mund të jenë bakteret dhe viruse, ndukje ajrit, ekspozimi ndaj tymit, gjithashtu edhe të duhanit. Gjithashtu është rëndësishme të tregoni të kujdesshëm me çdo shenjë që ai mund t'i jap. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.